4 persona, 3 prej të cilëve në shtetas të Kosovës, janë arrestuar nga agjenta antikrimit ekonomik gjatë operacionit policor të koduar Skimmer 2. Policia e shtetit bëri të ditur në një deklarat për shtyp, se arrestoi 36-vjeçarin Selatin Krasnishi, Ergys Sulemani 26 vjeç dhe Milaim Potoko 28, që do tre me banim në Prishtinë, si dhe biznesmeni 52 vjeçar nga Elbasani Agim Sulo. Katër të prangosurit mësoj të kenë kryer transakcione bankare me vlerë 150.000 euro me anë të kartave të klonuara. Arrestimi i këtyre shtetasve është bërë pasi akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin, me karta bankare të falsifikuara, kanë kryer një numër të konsiderueshëm transakcionesh bankare në vlerë rreth 150.000 euro nëpërmjet terminaleve POS të vendosura në disa nga subjekte tregtare, kryesisht në zonën e plazhit të Durrësit, qendrave tregtare në Tiranë, Durrës dhe Elbasan. Nga hetimet e kryera ka rezultuar se ky grup në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë kryer një sër sulmesh të suksesshme me karta bankare të falsifikuara në bankomate të bankave të nivelit të dytë në Tiranë në muajt shtator-tetor, ndërkohë gjatë muajve janar shkurt 2011 kanë kryer blerje të mallrave ushqimore, mallra industriale, furnizime me karburant të mjeteve me të cilat qarkullonin në disa supermarkete, bare dhe restorante, hotele dhe pika karburanti nëpërmjet terminaleve POS që ofronin këto shërbime. Gjatë kësaj periudhe, kanë kryer mbi 100 transaksione me vlerë rreth 150.000 euro. Agjentët policorë sekuestruan në cilësinë e provës materiale pajisje kompjuterike Skimmer që shërben për klonimin e kartave, 10 karta plastike me shërit magnetik në të cilat janë hedhur të dhënat e kartave bankare të vjedhura, një laptop që ka shërbyer për programimin e të dhënave, si dhe automjete të ndryshme. Ndaj 4 të arrestuarve rëndon akuza për krime kompjuterike.